Albert Bunjaku dhe personalitete të tjerë nderojnë Sven-Goran Eriksenin në ceremoninë e varrimit. Ceremonia e varrimit të trajnerit të famshëm suedez Sven-Göran Eriksson, një figurë që lënë një ndikim të madh në botën e futbollit, është mbajtur me respekt dhe emocion të thellë. Ndër të pranishmit në këtë ngjarje të rëndësishme ishin personalitete të mëdha nga bota e sportit, përfshir Albert Bunjaku, ish trajneri I kombëtarës së Kosovës dhe shefi I akademisë së futbollit Karlstad, e cila u krijua nga Eriksson, si dhe David Beckham dhe shumë të tjerë, shkruan Kosova Info. Albert Bunjaku, aktualisht shef I Akademisë Karlstad, shprehu ngushëllimet e tij të thella dhe ndau kujtime të veçanta për kontributin e jashtëzakonshëm të Eriksenit në futboll. Bunjaku, I cili ka pasur një marrëdhënie të ngushtë me Eriksenin dhe ka udhëhequr akademinë që Eriksson e themeloi për zhvillimin e talentëve të rinj, theksoi ndikimin e madh të trajnerit në përmirësimin e standardeve të futbollit dhe në zhvillimin e lojtarëve të rinj. David Beckham, I pranishëm për të nderuar trajnerin e madh, ndau emocionet e tij për humbjen e një figure të rëndësishme në futboll. Beckham dhe shumë të tjerë nga elita e futbollit ndërkombëtar kontribuan në këtë ceremoni me respektin dhe nderimin e tyre të thellë për Eriksenin, duke vlerësuar ndikimin e tij të jashtëzakonshëm në sport dhe në jetën e shumë individëve. Eriksson, I njohur për sukseset e tij në Serie A dhe për drejtimin e kombëtarës së Anglisë, do të kujtohet për trashëgiminë e tij të vyer në futboll dhe për kontributin e tij në krijimin e Akademisë Karlstad. Ceremonia e varrimit ka reflektuar ndikimin e tij të thellë në sport dhe në jetën e shumë individëve të shjuar, duke nderuar kështu një trajner që ka lënë një ndikim të përhershëm në botën e futbollit.